nuk është e pa imagjinueshme që në shoqërinë shqiptare të gjitha konfliktet, që nga përplasja me makinë deri te xhelozia, deri te problemet pronësore, kanë filluar të zgjidhen manu militari me armë bile në mënyrë strategjike, të planifikuara, kështu siç ka ndodhur edhe në Fiev, siç ka ndodhur, siç ishte rasti në Kosovë me vrasjen e Diridonës nga bashkëshorti dhe nga mercenarët e tij që e vran. Pra, kemi një lloj demokratizimi në thonjzat të krimit, një përhapje të krimit kudo, në rrugë, në ambientet publike. Po pse është bërë kaq? Pse është demokratizuar? Pse është normalizuar kaq shumë krimi? Për shkak të mungesës së institucioneve të cilat faktikisht e dënojnë kriminalin, vrasësin apo pse? Në edhe në aspektin sociologjik ndoshta. Unë mendoj që janë dy grupe faktorësh kryesor që ndikojnë në këtë nivel të lartë të kriminalitetit. Në këtë kriminalitet të zgjeruar të përhapur si limfë në të gjithë shoqërinë shqiptare, madje siç po e shikoni, kjo kultura e krimit po na imponohet dhe gati ne po përshtatemi me të. Pra po që të jeni të sigurt, nuk bën dhe në një efekt kaq të madh human transmetimi një krimi, sepse shoqëria shqiptare po bombardohet kaq shumë sa që e ka kapur indiferenca dhe thotë që po më, kjo po ndodh, do ndodh, po ndodhin dhe nuk përbën problem. Kjo për mendimin tim ka dy arsye. Para njëherë që kalimi në procesin e demokratizimit të vendit, pra në këto 30 vjet, edhe për shkak të atyre që i dëuan, edhe për shkak të atyre që u dhoqën, dhe për shkak të atyre që kanë drejtuar këtë proces, ky u kuptua si një proces anarkik. Pra në një farë mënyre ne shpëtuam nga diktatura për të marrë lirinë dhe për ta shpërdoruar atë. Shpërdorimi i lirisë, ideja e këtij njeriu që tani më e ndjen veten më të fortë nga shteti, më të fortë nga shoqëria dhe që nxjerr armët dhe vret, bën çdo gjë që do, vret gruan, vret bashkëshorten, vret nënën, deri në nivele shumë të larta. Mjafton t'u jap një shifër që ta kuptoni ku jemi ne me Europën. Në Europë bëhet ndodh një krim në 100.000 banor, tek ne ndodhin 10 në 100.000 banor, 10 tek ne dhe në rajonet e tjera të Ballkanit. Pra kemi një nivel shumë të lartë shqetësues të kriminalitetit. Në këtë kontekst do të thojë që aspekti kryesor ka të bëjë me dobësimin e të gjitha institucioneve të edukimit dhe të autoritetit social. Ka rënë në mënyrë të frikshme ndikimi emancipus, ndikimi formus, qytetar i familjes. Familja e cila është bërë gati një qendër korporative ku vetëm hahet, pijet, riprodhohet dhe vetëm luftohet për të siguruar para dhe tjere tjere, ku motivet e tjera, ideali kryesor i njerëzve është bërë pasuria dhe paraja dhe motivet e tjera po thuaj kanë rënë për tokë dhe kjo po bën që brenda këtij njeriu të endet bisha me gjak të ftohtë që në vend të ka humbur familjes. Urdhoni? Zoti thosh çfarë ka humbur familjes që shihni si një nga hallkat kryesore në këtë situatë? Familjes i kanë humbur disa nga amortizatorët edukativ social. Së pari ka humbur janë rënuar parimet e prindërimit. Janë dobësuar lidhjet midis prindërve dhe fëmijëve të tyre. Ka humbur ajo familja etike e dikurshme shqiptare. Familja shqiptare vërtet ka qenë patriarkale dhe mund mos ka qenë shumë e demokratizuar, dhe kjo është e vërtet. Por familja shqiptare ka pasur një stof edukativ, ka pasur një moral të brendshëm, koheziv të saj, që në të cilën brenda asaj ideologjie, sigurisht nuk ishte në një farë mënyrë, nuk mund të them se s'ka pasur të këqija, që një pjesë e fëmijëve edukoheshin me frikë, që ishin frikën nga shteti, frikën nga prindrit, dhe kjo bënte që të mos ishin të lirë, por sidoqoftë ishte familje funksionuese. Familja e sotshme, moderne dhe postmoderne, i ka humbur këto tipare. E para. E dyta është shkolla. Shkolla gjithashtu ka një ndikim jashtëzakonisht të ulët në formimin, me gjithë për djallë e morën vesh nga PISA që edhe nga pikpamja e formimit shkencor dhe formimit intelektual, shkolla shqiptare ka vajtur në fund të botës. Po, ndërkaq ka humbur sidomos në aspektin e formimit human. Këto janë element shumë të rëndësishëm për formimin. Në qoftë se ne nuk formojmë këta njerëz, atëherë do të thotë që në vend të homo sapiensit, të këtij njeriu si qenie arsyeshme, që ditë i zgjidh, sepse ky është problemi, shoqëria shqiptare, njerëzit tek ne nuk din të zgjidhin konfliktet. Asnjë shoqëri nuk është muze, edhe në perëndim ka konflikt.